Fluksi i check-up në Shkodër ka rënë. Kontrolli bazë falas për të gjithë qytetarët nga mosha 40 deri në 65 vjeç ka pësuar një ulje në numrin e vizitave pranë qendrave të cilat kryejnë këtë shërbim. Edhe pse vizita duhet bërë për 10 vite me radhë nga një herë në vit, akoma nuk ka ripërsëritje të saj, gjë që tregon një nënvlerësim nga ana e qytetarëve. Vala e fluksit mund të thamë që mund të ketë rrapak. Ndoshta mund të jenë disa arsye, ndoshta me shtimin e këtyre moshave të tjera. Nga 35 dhe në 70, thamë se kam rritë për fluksi, sepse interesja shumë i malë, sidomos të moshat mi 65 vjeqë. Mjekja Bilali ka një përgjigje dhe për ndryshimin e moshës së check-up, të cilën parimisht të zhvendosur kohet e fundit, ku tashmë check-up përfitojnë qytetarët nga moshat 35 dhe në 70 vjeqë, ndërsa fillimisht ishte për moshat 20 vjeqë dhe në 65 vjeqë. Për momentin, një nuk mund të fillojmë në këta mosha, sepse zyrtarisht nuk ka ardhur absolutisht asnjë lloj shkreset dhe e dyta, programi i check-up-it që bëhet deri më sot është vetëm për moshat nga 14 deri në 65. Dhe sa do ne menar persona në këtë moshë ose mi këtë moshë, nuk e merr programi. Ju bëj thirrje banorëve, qytetarëve që deri në një urdhën të dy se ne do të lajmërojmë, nuk ka se nuk e do të lajmërojmë. Deri në një urdhën të dy që ne të lajmërojmë, mos vinë të dyrtë check-up-it pa u njoftuar. Sepse çdo njeri do njoftohet për me bërë një check-up. Check-upi falas ofrohet për qytetarët në disa qendra shëndetësore të qytetit të Shkodrës dhe në ato që ndodhen në njësitë administrative. Qytetarët e moshës 35 deri në 70 vjeç janë të ftuar që të paraqiten pa humbur kohë për përfitimin e këtij shërbimi, pavarësisht nëse janë apo jo të siguruar për kujdes shëndetësor. Për vizitë tek mjeku, nuk duhet të kujtohemi vetëm kur jemi të sëmurë.